Ecim për para? Po para ecim. Ne përloqin e para. Ky baston shkon për Sali Busin. Salios Bastonos. O Papaganos. Oh, yes, please. Opa, papa, këtë aprejnë pasterë. Qështë edhe me zemra. Gjosh për veti, dy për femna. Rëvë Sali Busi. Bostonos. Yes, please. Yes, please, që jam rangli, ishte në kënë finger. Bastonos, Vitios, o Gërbeshus, ha? O Marecus, kjo bastoni Marecit. Ajo ujë mirë, të nështë. Po. Kjo, me ujë. Shkaj ka vate, mërë bastonit. Vëtë, po, ta hoj. Valdrinos, Vitios, Bastonos, Curros, Gërbeshus. Ta prej? Hajtë. Hajtë. Hajtë, Salim, burri. Që, Salim. Ha, ha. Ha, Sali Bush. Mërë, Sali. Mërë. O, faliminirës. Mërë, Sali. A, për të shkrika. Të boft, gjinë të boft. Shka të boft? Gjinë. Ha, urda, mirë, se ke ordë. E, pasha po më ka zënë që të farë në zetit madhë. A, problem me rezistu këti bastoni? Ja, kjo është 3.0 Matrix. Shka? Full opcion. Baston me klimë. Po, thuj mirë, shka? A në gjë bastonin po mjetë parë, që është duket? Unë jem internist për bastonin. E shosha kom rama. E, ali, ali. E, dhe ali. Pe, e ke qëto se... Pre, hek e forët, hek e forët. Që të pele, unë, ma mirë se unë jam plak, e ho edhe me forë. Je plak, je marak. Ha, marak, li. Bastonin a duhet me hongër me forë a pa forë? Me forë është i mirë. E pa forë? Pa forë jo, se kjo i lefton bakterin forë. Do me thonë forë a shumë e mirë. E lefton bakterin. Sa loj baston ash kemë? Kemi Boston Komando, kemi Boston Kralic. Kralic? Po, kjo Kralic. E do se janë me uniform? Që, Komando. Komando, ajo farë mundshme, onë farë shqiptare, do mënë farë në specijën e zhduk kjo është e. E, a i cakot kështu bastonit, tak, tak, tak. E, unë e bëj, yes, please, yes, please. E, dina është e mi në cakot, e? Po, me cakot e di, se unë e fulli me ta. Fulli me bashkë? Po, fat. Edhe zemën e din, që shë e ka më rendë? Zemën e ka 6 pik megahertz. Ho, prete, Ali Bush, prete. Ti e ditë këj bastonit për jasha po bohet ato më rendë. E, dheshta me të vetë për fillim, Ali, që sa merësh me trekti? Ne përnojmë vitit 90, në kohën Bardhezi. Bardhezi? Po. E, a u ko mashtirë me bo trekti atëherë atashtë? E di se kushtet të tërjen komë? Atëherë, kënë nërgjimit e shumë, po mirë kënë atëherë. E, shka këni shqitë ma shumë? Po kaj që të bastonin pjeshka, me lesh, pa lesh. Kjo ka marrë interesat me që... Patligjonës. Qfar patligjoni a kjo? Kjo zemanënës ose zemarirës, i thujnë. Yes, please. Edhe kjo njajt? Që, a ma thekin të prejto. Ato që s'mujme prejto, ose me dorë nashe. Që është, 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 ma mje. Këto e pasi sa motë në zajt. Sa motë Gjakovës, a? Sa motë në zajt. E me tigraqë. E me tigraqë, ose ne bu pagaqë. Ne una kokon gjallë e që t'ke pagaqë në valë. Ta është amet një ona fmive, s'ka gjumë. A, përthu këto të rejatë qesi pagaqë. Jo, shkajnë 2005 e të njëllë, që t'kush pagaqë. E pita qesi? Kungull dhe me ble, po pita kush e bo. Qëfar e kungull e a që kjo? Kjo është kungull XL, kungull familjar. Familjar për taunë? Që gjash pite qëtë. E kungull bia va ki? Ka. Që, që kjo dhe i bia vërë, dhe kjo bënë? Edhe familjar, edhe i bia... Që kjo një mërë i bjenë? I bia ta manë bia, ma? Kjo kungull 4-2. 4-2? Po, stavron komën. Speca, a keni speca? Kemi speca. Edhe qëfar lojt speca keni? Kemi sëmbor, ka babura, specat gatë, i thojnë ta krushja, Belladuka i thojnë. Adidas a ki? Kemi Nike, Reebok, Megalux. Megalux. Po, full opcion. E cilja full opcion? Ki gati, Belladuka. E speca dom-dom aki? Dom-dom jenë sëmborkat. Sëmborkat, a? Tri herë djegë. Tri herë djegë, për djegë. E, apo më kalëzën, ma spori, specin kush e ka matë mira? A ka Kosova, Shqipnia, Molizi, a kush? Kosova ka vendin e parë. Për speca? Për këtë në botën. Jo për Evropë, po këtë botën. A i kini bio krejt? Sëmborka shkojnë këtë Evropën, këtë botën shkojnë sëmborka e krushës, bëllacërkës, fërtesës, për shumëll. Cilina, këto rëgova, këto janë njoftën. Shkap kalo për shtypje mu se ditë të joves i ke caktu ti vetë. Po. Për shemull, e honja qëfar dita? Ditë e breqetit. Ditë e breqetit. Po, ditë e pazoj, ditë e breqetit. Ditë e zotit, po, ditë e breqetit. E martja? Dita grave. Pse dita grave? Grave shkojmë në po, edhe ne bëjmë zvite për ditën e grave. I ndorim gratë. Ato furnizohen ma shumë? Po. E Merkurja? Merkurja dita tezës. Dita tezës. E ajtja? E halës.
E premtja? E premtja është më shku më falë gjami ose në kishë. E shtunja? Shtunja dita Bajinokit. Pse Bajinokit? Bajinokit jo gov dysh, katër dysh, pasifik. Vlo pa hise. Ha? Me Bajinok shkon deti, me vlo shkon deti. Se me vlo shkan ma beti. E dilën? Dilën e dita dojes. Pse dojë dojë ma shumë? Doja është i shajt, duhet më shku të doja. Kretë një emirit të doja. Që sa jeni në Gjakov të aman që atë në treg të punu? One, e kini një farloj tregu atë t'ju ujen? Vitet 90, apit 90 që t'imi. Njëjtin pozicion, kur si një nëllë? Kena punu të zyët të gjabrodhët të thujme atë në Gjakov, të hunë dhe përnishëm, atërë mas u tregëm, kena mojnë lokalë aty në blokë të rjetë, të ashtë imi në blokë të rjetë. A puna një për ditë? Po, punujmë, kajtë, ditë javës punujmë. For, shka blenë mas shumë ti? Apo në borët pi sezonës? Po, populli blenë pasull, në një. Në mish o pamish? Boza është të pjokë. Pamish, mish i shtrajt. Po mërë mishin, mish dhe kathopi. Atër kumpiri, ose patatja, si thujmë na. A... Jënë të dësënët bazë, kjepa, të qepa. A dolin ma shumë me blje gratë, a burat? Gratë. Pse gratë? Gratë jeshtë me të fëshorë. Ta bojnë korë për në 4 orë. Po, t'i gjujnë përët në dorë. Kjau, jau, aha. Në gratë mire pas punë, se gratë këtë përët i kanë. E ku t'vinë me burra me blje? Burra t'i këshvinë seri. Gratë ato jenë që dëbenojnë. Burra t'i qbojnë. Trongui? Trongui t'ka onës krushës. Jena dy vëllëz jenë të fort, jenë kujtimi edhe urimi. Ate në përdhusjen, spesave të shi edhe spesa kështërishë. Në kasajta kanë me thera pa thera, kasajta me leda pa leda. Tjetër, qëfar produkte shkeni që shkojnë ma shumë ti? Po, shkojnë kasajti, përshonë kopiri, kepa, qëto jenë, limoni. Limoni shkojnë shumë Gjakov. Pse në limoni? Gjakovar të hajnë 12 mujë vitet limonit. E këta ona e tjerë do kajnë ishtë njëherë, e hajnë njënëra hajnë limonin. A shtrydhin shumë se s'kanë qef milion nësë një tërë limoni? Gjakovar të hajnë, jenë Kosovë më batë mëdhaj, jenë Kosovë limoni Gjakovar të. E do më në Kosovë qërë, këta në Kosovë ishtë njënëra përdojnë, këtë i bjenë gripi e përdojnë, mos e përdojnë limonin. Hytë e përdojnë? Po, pje analiza fëmija, se baj analiza, këshuri, do më të mujë gjakuar të hajnë limonin. Ata vitaminën cënë kullë me kanë? Po, këta, po, vitaminën, zhenjë. Se, shumë e përdojnë gjakuar të limonin, e këta do më në përshinë këndaj këtë, në këpërdojnë ishtë një herë në mujtë janë arë përdojnë, këtë i kapë gripi i përdojnë. A të e mos e përdojnë limonin. Pse? Se përdojnë, se i gripi. A ka posë rast të orë në i kush me blje bastan, ka thonë, vitë zemën për du e këta tjerë gjuma. Po, ka posë. Ak, vine dhe shërë. Po, e shesë me meta 4 orë, zemën. A me meta 4 orë, shërë di? Po, se kë kjo ka hekër, abatur, ka i di ka, cement. Po, hajtë plush nuk do me qitë. O, plush masivri. Forat, a jenë të mirat, bastonit? Forat e të mira, jenë të mira. Forat e të mira, jenë dobishmet. Ka zoda e për melqi, jenë të mira. Thujnë, për bakterë, kush ka bakterë e melqi, jenë të mira. A ko, për shemëll që vinë edhe politikanë, ose dikush tjetër e stroci? Vinë, po, kanë, në orë, vinë politikanë. Vinë. A ta lojnë edhe i vizit kartë për funi atë? Që e votëm që të që e pak me shërë janë ata? Ja, në politikë nuk i fartë. Se një jem djegë. Ja, pa ata ta qesi në prej noti? Po, po, se një jem ka një vujtë në burg. Në vitet 99, ka në zohë forësat sërbë në 99. Po, a? Po, me 19 mars. 5 ditë parë natë, më ka në mora policia e Serbisë, më ka gjunë Gjakov. Gjakov në pej, me së të kate kërë natë, edhe unë ka ufë jemë. Tani? Atëherë kemë ndaj 2 mujë gjusë në pej, pipes, më ka qurë Leskovës, Leskovës, Zajqarë. Komë mëjtë 14 mujë, Serbi. Tani, mas ju lirove pi bugët, meherë janë njëse trektisë. Po, trektisë, po. Zanatit vitër. Zanatit, po. A po të veshtërësi mas luftës meherë me fillu? Jo, kisha të vëllënetin e kisha. Mëse pështu më din. Po, haj bilit merëm. Po, po, adin, pështu, kisha e atë vëllënet e lo, e njëse fillë. A të kanë go edhe familjarë tjerë? Po, po, djenë mirë. A po të ndimojnë? Po, po, djenë po. A ta e nësu që është të merim, a i është? Po, si, baba zbonë asë njërë, bëhet. A pëdën? Po, biliti ke qëpë mja kalu baba? Po, ke puno me dhënë, që tjepët, në ka. E pjep në aki? Pjep në kena po, me livore, pa livore. Ka pjepët mirë, ka me lëngë, pa lëngë. Ne e thëmë pjepin tjerë, ose pjepin... Shumë kalu për shtypi si e bo viral me qëto. A i po duhet është, vëdër punër... Ka shtatë rritë po thënë viral, që në këty në herë si këna thonë viral. Po, po. Na e këna thonë dhejzi. Dhejzi, për shumë. Ate në ko ka dhejzi, për shumë, këngëtartë, ose në kush... Ata është u bukja viral, po dhejzi, për shumë. Mini skeq, po dhejzi. Mëndaj sa këtë orë, për bërë viral. A po morin speca për Ajvar Gjakovart?
Po, ata kanë ajvarin e ka dorës. Se zona që tërë ku të ashtë ajvarin? Ata pa ajvarin, për rëqera në këpujnë, pa të shizë bëjnë një gjakuartë. Ku tjetër për shtjetër? Pa tjetër të curi tjetër. Për sa ka të orë, talen bostonin dorë. Ku tjetër për tjetër? Të shali tjetër. Jo, liri, po pak i bajtë, kjo sali. I bajtën, i bajtën, pa halio, vallahi. Audi të dheqë. Audi të dheqë? Po, pak lim. I, bra, li, pasha zhutën, kele o për shtypje shumë. Po çaj po shumë duhet, do të bëj pak minerale. Këta diaspora mjeke, shumë i falenderoj edhe diaspora shumë mjeke. Edhe na i falenderoj kudo që janë. Çore, Alia tonë prit me Bashtan. Ë jen infuzion i Kosovës. Po. Diaspora është infuzion i Kosovës. Mos la lësh zot i pata. Ata janë. Na kanë qyrë se i kanë. Na kanë qyrë se i falu dhe si mas lutës. Po po do ka herë po dalin po folin keq bre. Po ja kanë kanë pimlet, ata kanë pimlet. Po çdo s'duhet, po shkam lef. Po mlefshut. Pse mlefin? Po mlef, kanë dokush, kanë dokush. A ka rrash që orë në jam e blirë për shambull të ju, o konë shumë nervash. Aja ke këthi dëshpënimin. Unë jam si një farë besidini, qësoj filë këshoj. I baje gara pak adhe e ta qëcohen. I e prej pak bës, ta në hanë dhe qëcohen. Orë për shambull veti 40 i ato të ti, e ti e ke këthi e ke qitë notë zërëtit. Po, ka pos rrasë, po. Ja për blejtë bës të nëse, për shambull, na i rrushku të ku arrushit, ta i qëshi. Tri, kokra mas bukës edhe qëcohen, tra. Ku tjetër? Pa tjetër, të salihi vjetër. Të salihi vjetër. Mes fëshorë, të bënë tavolinën 4 orë. Ha! Po, nuk ti merë po artë ndorë. Veresi, për thua? Veresi. Te ime datë të 32. Shalloj pa të legjon në shkim, a që kjo ma i mirë? Kjo është zemra ka, ti thujnë shut, ose zemra njënës, ose zemra vjerës, ti thujnë. Kemi, kjo është, është po, rozë, i thujnë rozë. Rozë, po. I thujnë zemra ka, ka jaboqar, ka o një farloj me moj, ose bambus, i thujnë. Po, me moj, po. Bambus, i thujnë atë, la. E paldëgjonat tonë ka njës në sfese në zhdukje. E pse bre... Ata që kanë mjëllë, kanë njës, kanë tek modeta. E pse do tjerë se po janë, nuk po janë bre kualitet, nuk po janë bio. Si me hongër bari. E ka shko... Forë... Shka të ndodhë kështu? U zhduk forë bio. Ta shkjo përshomë kjo është paldëgjoni Shqipënis. Ta shkjo përshomë deli mamushës. Deli krushës, ta shkjo janë njësit më dalë, ja ka njësë përshomë që tjallë më dalë. Dë mund serave, ta shkjo pak dalë këta bio, natural. Po, se morën pati gjonin, e prejim tak, verë. As nuk i shije, as kur gjonë. Pa e është i serës. Serë s'kosh, ato, se ka atë vitaminin. Soherë në ditje fornizu, po mrej gjatë javës fornizoni. Po, me rase që shko punë. Bimë mëllën, herë marëm, herë marëm, herë ka, herë shqitë, herë shqitët. Njëse për një qatë mundu të me shqitë, për njëse me shqitë. E këtu produktet, a ju prishen? Po, ka dhe prishen. Verës, po mënej. Edhe këtë hajnë bukë pa botë rrushë aski qërë, edhe të... Prishën ka pak. Po, edhe argentoj përne me orëj, pa gjujtë se lënë. E vërteta, pa gjujtë të pricën, po. Pse argentoj s'ka bërlogë? Pse... Bërlogën e përvejtë, jemërë. Ha? Dukatit. U jemin. Merë bërë pak bastan, merë mërë, se u ishë për të përshjet me patli gjanë. Ai se ti je marak bastan. Kushona? Plak, po je marak. Plak, plak, që forrak, po jam marak në bastan. Këtë në hera ke po i ndrojshën me grungën me këllëmëqe. Sa i kitë kalune? Una, shkam shumë, po mi ka këthuj gruja. A ki gjallet mi? Oho, mati. 75.000 du të mjanë rrug, a ishin mjanë rrug. Se ti si loj faveje. Si jemi zingjirë, ti me rëpje. Ja, ja, halo me rëpje jam. Le fort, ja. O, që është ja e boj. A i pikënon të dija? Ni pikënon. Ambitur, bo. Ja, ja, ni pikënon. Po ma që shede kjo krejt. E i fjesht? Oooo! Me 5 sërë shkanë që akua përti vjenë. Në lërë qaj. E shkanë të borëzët. Ka Glareva. Të kryu që klinës. E për Gjakovë. Dhe e Gjakovë e ki paparish. Vish njëlle. Po, vish ati, vish me nëllë. E dorda, modla... Kemi dorda shalaprane. Shalaprane? Ato e në dorda të hasit, jenë oktoton shqiptare dorda. Ka dorda turke, dorda gjize, dorda Stambole. Ka me qaf, pa qaf. Me bisht, pa bisht. Qërshia po? Qërshia ka me bërë. Vishtje po? Vishtje po, vishtje ka të mira. Do me thoh, këjtë bashkën të e pasketu. Edhe shonë të këjtë bashkën me pasketë prungë të. Kungë të po, kungë dhe me vle po, kush me po pitën? Nësko? Në unë a kokon gjallë dhe në me të mija bëjke, dhe në këjtë pitja valë, me gjash shpet, me të lirën bolitës e të vishtje. Dha, pra, pra. Ta shqetë kërkush? Ja, që është farë të Me di... Këtë më shpëllera i kanë bu. Thaj ta? Po, i në bosi Jahudi 3.0. E pëse si e si me shka u dollë kja kështë punë? Televizori. Dhe me... Televizori, kopja, kopja. Telefona, televizori, Facebooki, TikToki. TikToki. TikTok mërë pëhin gratash. I të mojë botash dhe plakat, ki gratë. Edhe plakat. Plakat, ring, ring, ju ka të logi ishtë i plakave, ju ka bosi lepës. Vinge, vinge, vinge.
Shti valoj, ali ka jem të shku si popull, shka jem të bo e shka jem të marun, nuk di gjazde. Nena, njëzimja bo rob i rrymës, ose i struis, internetit të bo rob. Po. E po këtë nëllet rjeti, s'ti s'munësh, bo është... Shukove. Që që këtë gjithë këtë dina këtë të poshtë në telefon? Arë koha e shpet. E teknologjisë koha. Arë koha e fast foodit. Shpet, o shqemi shpet njëjt. Përshet shpet në koha, rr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 
mare. Po, si ban mu? Që mu m'ka marr malli bastan me hangër, taman bastan, bia. Që që si bastoni, kur si gjaki. Qërë, bastoni ujtë mirë i të. Që, kërë farë bastoni. Ani që shta prejnë bastonin, kësi pas fermen. Vishë rrype, rrype, ta ban. Me livore, pa livore. Me livore, pa livore. Me fora, pa fora. Së gjokë ta maren. Së gjokë. Së gjokë ta maren. Së gjokë Gjakovës. Gjakovës, po. E, da, kjo së gjokë një mjë Gjakovën. Në që banë so e qëllin. Për shëfte. O, në që e vajtë so, qëllë, a kam kështë presim. Shpot, më konë një zatë unë të. Ato janë ishë fillën puna gjithka. Po, po, nisip ato me hajgate mija që të Shikus të ndërruar, shkojmë me marketing e pas marketingut këthejemi prap këtu në emisionin Sofras Aliut me ku tjetër po tjetër te... Alija i vjetër. Shalihi i vjetër. Dja ljeri po pak i bojtër. Ha, marketing. Qys. E tash po shkojmë në Zvicër. Të gjithë ju që keni nevoj, e deshirani, e jeni maraklit kërëv, kërët mira, kërët trahachme, kere komode, kere që këtë janë ishë migro, nuk bojnë zhurëm si asë kafen s'ta derdhin. Kere që punojnë si sa hati, të gjitha këto i gjonin Zvicër, ku tjetër, të veni, thojnë baba i kere vash Mercedesi, për qëfartë, baba i kere vish muj autocenter, muj autocenter nuk për të lejke me jetës kom, që mu, në pleqni e së më kalon me jetës kom, Muj Auto Center. Nga Sofras Aliut përshkojmë në Ferizaj. Përshkojmë të veni ma i miri, ma i duhuri dhe shumë i kërkuari. Përshkojmë të Magna Market, marketi ma i mirë, ma i modhi në këtë Ferizajnë. Vallohet gjitha produktet për gjonshit të Magna Market. Shka ta shesyni për ta bike Magna Market? Letë të gjemni. Lokacionin e keni shumë letë me gjithë. Magistralen Ferizaj Shkup, në kilometrin e dytë. Magna Market, në vendi ideal për ju. Magna Market. Këta zmojlajt, ishin shpije modhe, mare, ishin firme modhe. Përveç se për ta nxeshin Hanoverin, këta kishin edhe një firmë shumë interesante. Të gjithë ju që jetonin Hanover atje, dëni me punu në ishen, dëni me maru në ishen, nuk keni as mjetet punës, as pajisjet punës, as veglat punës, këto i gjonit e zmojnaj, këtë këtu pajisje, mjetet punës pja ulshojke me qero të gjithëve në Hanover atje. Rëntas Langenhagen në Hanover, me pronor Bajram Zmojlaj. Këtë pajisjet mjetët e punës ja ulshon me qero. Vëtë shkojnë ju atë ju mërni. Boba thëjke biro. Ka të shkojsh, e ka të dilsh, e me këntrish, bane bre ka i dirë. A unë 70 vjetë i bona. Ka për shkoj, ka për dal, e me këntri, po e baj jo vish një dyrë, po po baj shumë dyrë, edhe ato dyrë Gjermone. Të dyrë Gjermone i gjeni ku tjetër, po te Memi. Tash nuk keni nevoj me shku në Gjermoni, imi marë dyrët, po tash Memi ja u bjenë Kosovë. Dyrë Gjermone të Memi i gjeni në dy lokacionet të ndryshme, në Prishtinë, në lagjen Emshirë të stacioni autobusav. Po i gjeni edhe në lokacionin tjetër në Podujevë, në rrugën për kërpimi, për bol bashkësis islame, dyrë Gjermone të Memi. Shkojmë pak në Gjermani, masina u heken vizat për shkojmë në Gjermani. A këni një mërë jo se Freiburgi Gjermanis për përkra dhe për mbështet emisionin Sofras Aliut. Nga Freiburgi për në mbështet një firmë shqiptare, shumë serioze, firma Hajdaraj Trokenbau,
të gjithë ju që jetonin e Freiburg të Gjermanisë dhe me rrethin, ju që keni nevojë për knauf të mirë, për fasadat të mira, për ngjyrat të mira, këto ja u ban firma Hajdaraj Trokenbau. O, ishtë specialist, ishtë korrekt, ishtë i sigurt. Hajdaraj Trokenbau, për të zdretke edhe për të zbarke Freiburgin me rrethin. Hajdaraj Trokenbau. Në emisionin tonë, Sofra e Salihut, dyqysh bre nuk po knaqëm, nuk po ja dim lezetin as nejes, as muhabetit, pa u knaqë e pa u shiju qajnë e ju na brendë. Vallohi po të knaqke, shijoje edhe ti se një me po të knaqke e ju na brendë. Shkoj me zmojlaj, ku këta zmojlat ishin baba, në Hanover dhe në rrëthin të Hanoverit Gjermanisë. Pse baba? Këta ishin baba për ndërtim. Miq po ndërtojshin, po ndërtojshin, po ndërtojshin. Zmojlaj Bau. Përveç firmes ndërtimi që e kishin, Zmojlaj e kishë dhe firmen tjetër, që po merke me instalimin e nxemjes, ujt edhe rrymes. Pra Zmojlaj Technic House. Pra të gjithë ju që dëshironi me punu për instalimin e nxemjes dhe rrymes dhe ujt, hajdi urdhëni të Zmojlaj jo gjonë qaren. Pra Zmojlaj në Hanover të Gjermanisë, po të nxejke Hanoverin me rrëthin. Pas marketingut, pas marketingut, këthemi në emisionin Sofra e Salihut me Ali Corrin. Ali, une, ja, kushore? Yes, please. Ima që shnjë, më rrëthin. Hajt, hajt, hajt. Shkelcimus, o Papaganos, o Babagjanos. Kje bastona me uniform, pa uniform, edhe kje bastona civil pa fajshëm. Po pa fajshëm. A kje? Ko. Pjeshkat, shumë i kona za pjeshkat. Me lesh e pa lesh. A? A dhe me lesh e pa lesh pjeshkat? Ja, me lesh e i ru i vetë. Ja për kështë për më nej. Mikaina për dëndi. Mikona, nektarina edhe. A, të një këtë i lenë. Shkri hen goj. Ose kivi, me lesh. Kivi? Po. Ja për kivi, diqës. Kivi, ko dolë fillim, s'ka disë ko kivi. I thëshin kompia me lesh, thëshin. Ku kumë shqitën në vitët në dhejta, ku ndollë kivis të e? Së di ke shkallë, ha? Po, ku ndollë gjakon, thëshë shkama, ke, ne thëshë kumë pija me lesh, nuk dishim. Zdishin? Së kanë ditë, vitët në dhejta. E ta shekon kuptujen moshë. Po, ta shë një mango, një këto tango, avokado, papaj... Ta shë të një farë... Po, po, po. Magdanoza, është di gjo shkapit mundo, ishë si bari. Po, e. E ti një thashet ne? Një thashet me raste. A po, a? A qësë... Sigur dhe bënë, do mënë, gofë dhishtë i bënë. Po, se këtë bosh, bëfjohë, bosh gofë dhishtë. E spanaqë, a ki spanaqë? Qështë përshkë s'kanë spanaqë? Spanaqë e kemi, kemi e mojnë me dvetë, unë i shabonë, i bamejtje në duvlazin, në që fërmerë furta, i barë këtë me dvetë, edhe e shesim, po, spanaqë i po, po, pide kushë rëbëm. Pa, ne, që të, këtë cilu ka të cilësh, që të pëtë Ta shpedojnë hasër? Hasërdojnë, me brekë për brekë. Që brekë? Brekë ka dalim me pite shumë. E vërtit? Pitja me durët e njënës. E, s'ka matë mirë. E rënë me kësë. Oh, ma përse ljangë prej goje. Me gjerë shpetë për qitë. Ali ku e bashkë? Ne të shia ty. Rak, rak. Ku, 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 ku. E ta që i bastonin, bra. A, basën me ta shpallat të rrinë. Barë kësi me sharitë, rrinë. Rrinë. Ka si dzejzat rëmullak, të thujmë na. E që kjo vera si vjetë, a i ka prish? Ja, si vjetë kam pështu si vjetë. A kanë pështu si vjetë, që shumë vjetë dhe tjera i prish, këtë thujmë. Po, si vjetë kam pështu, si vjetë ka me bullë ka si vjetë. Ka? Kumbla, ka darla, ka qëshia. Ka cila pjesë? Qëshia ka, po kush pi vjelëse. Ka një kërinia. Sorat pihojnë? Sorat pihojnë, a fa ka sorus. Këtë sorat pihojnë, nas pihojnë të rohen. Po këtë sorat e në rritë në bëhë 3.0. Hooo, me prekolinës që në bëhë. Në bëhë si ja vjenu. Hooo, tornado. Tornado, sorat. Pisoj më në gjinë sorat. Ha mirë, tanu sorat, po të ranohen. A që shi, në gërmi thani kanë sërmu, nuk i di. Po, në gërmi kanë sërmu e mërket. Ta man në kry. Lop, oh, hat, po, shahajnë. E, që Një mërë ali aroni. Shëtë, rënje së përnojnë të shmo kaniki është, kamet është pështë. Apo vrehet më ngesha në gjako vërënisë? Në gjako ka shumë grëbëqarë. Kanik shumë, kanik dhe daja të halat e tezja në shkuën. Edhe kanik shumë, së pa tham kanik, po e ndalë edhe në Prishtinë. Po e ndalë Prishtinë, ndalë po, se... Tu përnojnë. Shumë ka gjako varë në Prishtinë të vinë.
kita që kipër në drëtuar, ka t'i kipër në përstinë, për shumë. Se përstinë ka nevoj për gjahuar. E pensionera, a vinë me bletit? Vinë, se bletit pak. A i banë në ilëshim, që për njëshime, kanë pare, s'kanë pare, mi binë, se binë. Edhe këtë desë e që lujemën, e bëjë, thamë, halat kofrin. Se natë me takot, bërë, s'ka kemë bërë, s'ka kemë shkjo të pare, s'ka... Ko po kemë qef me hangër? A me ble borë, nga shka e ble. Ha? Ko po kemë qef me hangër, ka s'pe kemë? Ka qef me hangër e basë, një hildët. E qyrën e vjerë pa i copë e apë. A, thotë të bofë, së vapë. E heke zhikin, edhe me dhe këtë shakë heke zhikin për së vjetëm. Cilën e hanë mas shumë të ti, se të pëlqenë? Onë e bosoni ha shumë, e du shumë. Bosoni? Bosoni Do më nuk mund të më rrezu, edhe grujës. As grujës. Ja, ja, ja. Se asa se të mund të tillet. Mama se ku çka një shpim flugë tani. Disa ndiki, më e mend. Flugë tek. Jo, sanse se mund të më rrezu, bosonit një edhe grujës nuk mund të thon jo. Se të shtin. Më e mend. Shkruaj, shkruaj sa li. Jo, shpa dialia, çe çe. Taman tregtar pa ti ditë çan e tel. Do të dysh ndjen ato. Njëna kondor, do të thon. A di që puna fëmijës, a ki po këtë fëmija i gojnë dojve. Po. Pse? Fëmija i gojnë dojve se njona është meshalica, ose me kësiri, si thujnë. Njona meshalica është cementi edhe zolli, baba vishë është ujë. Ki po një ka gojnë dojve. Po. 9.9 këtë dojve fëmija i gojnë. Përsa ka në qyrë këtë dojnë? Se dojnë, ashtë i keqë, për i dojve ka. Dojve ka gojnë. Mi, ashtë i mirë, knepi neve pak. Njona është fabrika. E, pardon, njona është. Kodën, meshalica, zolli, ujë, cementi, do më një këtu, vishë ujë është baba. Ujë është baba. Baba, do më njëna meshalica, zolli, cementi. Baba vishë i kofu është, tu. Lab, lab. Si kosi, i lukë kos, këtë unë një botë kos. Një thorëm, një thorëm të kosit, erë kosi, u bon. Avokado ta e në të mira, se kërës këmë përdojrë, as di shka janë. E në të mira me lybukën me to, e ato forat i mojnë ishë të mira për lukës. Se kam mirë, se i ly fora të me, shka ly fora, tha për lukë, ishë në prosë për melqikë. Fora avokade ishë ilaq për lukë. Shka s'ni një e? Ko, gjinja pi, pi. Pi përvojës? Pi përvojës. Pi përvojës më ka bo mirë, hajtë të në tjagë. O, i ka vajzë. Që për shavlë mu, gruja më ka bo mirë, që është për lypi. Që ka bo, ho. Vital. Vital. Lap, vital. Vital, djeli i. Djeli i. A ki bajtë, ati. I bajtën? Vallaj, jo pak për shumë i bajtën. Po sali ti, kështu ti, një i rujtë në fëtyrë ti. Këmajnë garashti, këmajnë. O, shka ka hekë këtë rrë pali. Ma bre. O, haj me detë, haj. Qyrë bërë sali shëtë? E, qyrë shëtë? Ki po së fati, ko kërë njëri më ndukësh. Po qyrë shëtë? Po së kom po shëtë? Me si rritë shpije në madhë, në shpijet madhë i rritë. E, në bashkallak. Ka të qyrë shumë, ka njëp madhë, tonë. O, tonë kanë, veqërë i kom netë, tjetë kanë punu krejtë. Në kohë kërë shpine. Je maj gati, je maj pashë me. Kupi me... E s'ka kopë dili for ty. Ja, ja, s'ka jesë në të ijet. Risha nër plaf. Taj, qaj ki pi, në kashtë të shri. Kupi merë, ku po fërnizu është ma shumë? Me përstin ma shumë ti, me Shqipni, me të Kosovë, me Macedoni. A kanë livrit shmimet? Shmimet, si jetin shumë lirë si jetë. Lirë, ma lirë se vjetëve tjera? Po, si vjetë shumë lirë, o shfati i popullësisë shumë lirë. Patatja ka rrëme 50, kjeba ka rrëme 50 cent, paltigjoni ka rrëme 50 cent, kasresi ose trongi me thera pa thera vetëm për 50 cent, ose një gjurë shqipe 50 cent. Se njep edhe anglisht edhe shqipë. A ki trongu i Nike? Kemi Megalux. Megalux? O me kthejse dhe pa kthejse. Ka me thera pa thera. Se e fërnizohem se të kthejmë, fërnizohem për shqirë, fërkosovë, është e një të e në Gjebeshi, së këndire këta, këta më këta fërnëzona, këta kanë me Gjeshi edhe me Turki. Gjithë do më thu, qmimet e në rasë. Ka në rasë, si vjetë ka më konë shumë lirë si vjetë. Vjetë, ku më konë shinata me ditë, se tojmë na. Ka më konë 50% më lirë si vjetë. A kamero pa të ligjoni edhe ma poshtë? Dërë 50 nuk lunë. Ka të rejtë 50, po nuk lunë në 50. Kile, kile, pra kusmatorin me kile. Ta shmi afton, edhe spezi ka më konë lirë. Spezi i mosht apo i mosht? Pa mish. Mish të kathobi du të marë. Do më të shqia ka më konë lirë, patatja lirë, qepa lirë. Fasulja ka më konë lirë, nuk lunë 2 gjusë dhe në 3 gjusë është. Fasulja? Pa mish fjalla. Pa mish, jasë e mishin jashtojmë na në shpetje. Do më si jetë kanë më konë lirë gjinja, për ju bojë apel me stutin, atin, s'ka pas grejtje shimeve, se ka me bëllëk. Kanë mjetë shumë si jetë. Si jetë ka bopore vjetë, konë hypë kepa patatja 7-8, dhe njërë kile ka shku kepës. Po, e si jetë ka ra, se në që kanë mjetë kajtë.
E kanë pa, po, e kanë pa. Hajtë ashtë këthejmë në katonë edhe të mjëllëm. U bloku të rejë, s'ka herë dalje. Apo punohet to ka ale? Si edhe ka mund shumë kanë mjëllë, se ka po pore vjetë. Ha? Si vetë, kanë arë dhe pi mërgimit kanë mjëllë dina, pi gjumërinë zizë, kanë posë, kush ka posë to, ka punu, ka mjëllë kje. Pa ta se kje, pa do, është shumë kalaj me mjëllë, me të rakarë, po, haj, kalaj me bële pore. Ishtë kema shtinë dhe i që do? Si vetë kanë dështu, si vetë. Pse? Ka shimi, s'ka. Shumë lirë. 30 cent, 35 cent, 30 cent kje pa kara, ko morëm në përnezim. Po dhe, shumë kara lirë, s'ka i sa, po i me përku 30 cent kje pa në shumë është. Që një koja pa të nishë, mësë mi punu bashkët, fërtë. Po. I pa të në lënë anë ashtë këtë hajgjë, prej thesh kje pa, prej thesh peca, shka me punu? Ka qenë, kja, dhe pa ka duke luftja në Ukrajinë. Ka ndiku. Ka ndiku. Se ka nërë dasën dhe pleki mika, se ka nërë pjetje, do konë të kusë, ne, edhe në atë jo konë malirë, ta ka lujë, edhe në qimet ka lujë të përkës. E përshka konë malirë, s'ka pas një, me përnu, tomë li konë ratë, këtë thua, tomë li 45-45, kështë mëjtë lopë, pëse mëjtë lopë, heke. Qa është to pashë? Tonë kanë bo bazena, kanë bo garajë, kush lopë, asë pulë që. Ti po ne për katunë, kush shpia, kush garajë, bazena të, asë pulë, asë lopë, po gjyqë. Se për bastan mas flasë. Ja, mas për bastan. Shka ma? Ka, Shqipënia, kjo bastan i Lushnës, është? I Lushnës. Po, bastan e Shqipënies, i vëllet e Shqiptar, i përshëndet i Lushnën në nëndaj, Shqipërinë në kosh mjëllë, beratë në nëndaj, të asen, fremër mas fortin, fërnizojnë atë janë shumë të fortë Shqipëria. E atje, qësh janë qmimet, Ali? Atje o malirë atje. Malirë shëtë e na? Po, malirë, po, atje malirë, po, se atje përdojët atje. Po, të në edhe abot dogona, kamioni shleperi, pagesa, këtë hinë ato në ati dhe donë, se atje o malirë është atje është. A mund është me ditë në ditë ja fërsisht, sa baston e i këshitë? A fërsisht, së po thamë pjesë minash. Pa e shqesim, ne me kosha kemi ty. Me atë koshin e ma. Me atë koshin, po. Ka i koshin ditë e shqesim. Sa i mundet mi pas koshin, a fërsisht? Pa i 45 dhe i 50 o pa i ka, pa shumë. Pa i malë se i në. Ta gjëkoj i mojnë basona 3.0 ose 2.0. Mi balën matë? Po, po 3.0. Këto ma shtajnë e mojnë matë vogël. Këto bje marie ka qatë ma malë. A ta vinë, këtë vinë mësafirët meherë? Basoni, basoni. Basoni është nishi. Qëfar ushqimit preferuan e kanë gjakovartë? Që e dojnë ma shumë të e kanë përqevë? Tavën pa të gjona. Tavën pa të gjona. Ose jani me kjeve dojnë, ose samuna me së gjokë. Po, samuna po. Edhe në para kanë për samuna së gjokë. Edhe tavën me pa të gjona po. Ushqimi shpesë, është fast food. Pak se gjokë, i voja, ha që të vropë, e bagunë që të samuni. A ka pas rast në gjakovari për shumë dhe ka morë mësafirë në ikon e i ka qitë tavën pa të gjona? Po, ka pas rast e ka qitë. Një anglezit i kanë qitë, ata për me në rrugë që kovartë, edhe kërë ka thonë anglezit, shatë kanë qitë, ka thonë ka qitë patijonat në zajtë. Se të nevë është të radit tovën patijonat. A dina e për me më mirë përbu, ata se kanë kuftu, ata anglezit, ju ka do ka thonë ka qitë patijonat në zajtë, tovën patijonat. Se që kërë e kanë dorë patijonat. A jenë levizje për ditë për shantë? Po, po për ditë vimë shantë. Edhe në trek tjerë? Po, në trek shumë, një kemë trekim. Djemë po punojnë së panarën? Djemë po, djemë po. Një e kom martun. Një akon të fjunë, do më një doganunë, vishtë alë tavlat e kërën qitë. I merë tavlat? Po, dhe këmë. O më ngjes tavlat më duke të këmë? Po, po, dhe ka veja do të martu dhe ato. Edhe një i vogullë është single dhe metë, a me të shpitë babës edhe aji. Dhe të martujmë. A ka pas rast të orë në i kush me blje bastarë, ka thonë me qaqmima po je prej ma të shpija? Po, i thash me të prej, po me të marë likurën. Si pas termes? Po, bësojnë të marë, po të prej, po likurën dush me japë. Ka pas rast këmë prej, ja këmë mushë në kofë. Ja këllo me veti. Po, a ko një plak, e ka pas banesin në kathën e nona, tjetë më të bëhët, të po. Edhe dhe djelë jam, a mashti ko, që përshë kofë, tha, po, që më në koshë? Ja kom mërë, ja kom prej, tak, tak, ja kom mërë shkajtë kofën, tra ka pakën edhe qajnë për banesë. Ku tjetër? Pa tjetër, të kofa vjetër. Të kofë. Ha në bëstonin, për lene dohonin. Nësa ha në bëstonin, ki shonsa me le dohonin. Krejt, beri, i ma mërës, jam si kërë. Ka që të farë dush, e i lidhëm, shpejt, shpejt i lidhëm. Kemi të salata më allata më këmpët të gjata, është ma e bukur se i levan e gjata. Që të rëkë të jemi të, dafini e bukur se dëmata, i ka kom të gjata, dafina zë që i lidhëm. E, a dina ja për nora i strefit, për shama. A? Kemi për era. Ha, a shë mu të ajnë të spishpon. Po, e keni një loj banonës, e ka firmin era. Po. Jo era strefit, banona era. Banonet e Osman Feza. Bananos, Melivorus. Alios. Alios o Mochachos. O Kadoros Bananos. E, o, o Papaganos, o Gërbeshos. Nese dit e hane. Dit e hane, dit e zotit përbëqetit. O, prete, ali, prete. O, përqet, dit e hane përbëqetit. Viral alia. Dit e zotit, po dit e përbëqetit.
e morët ka zova e dita grave, këtë jeva që të kemi. De, e tanë që këthej e ta për fillimit? Po, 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 dita dojve të jenë të doja, se doja është i shendë, këtë dojnë në rritë. I kena bo problem dojve në përpora. E cila këtë dita Bagjanaukit? Bagjanauk është në shtune, se o përshim. E vëqë Bagjanauk e dojnë, vlasnit nuk dalin, a? Në dalin, se s'ka me bet me vlavin. Se me vlavin e kusumuaj... U hargjoba! Hargjoba, s'ka ma bet me ta. Tash, vlava talat e ki Bagjanauk e tash. Me Bagjanauk në deti, me Bagjanauk bastonin. Shka du shumë. Me Bagjanauk prej e pjepnin. Po Bagjanauk i dojnë, se Bagjanauk e me hisin ty. Bagjanauk i thojnë vlava pa hisë. Vlava pa hisë, e? Së nërë Bagjanauk i hisin ty. Po këtën, se vlava i ta me hisin vlavi. Me gjithë bastan, vla. Ne të shqiptarët o problemi të hisë të shqiptarët është. Apo këtën, ko donë vlazinja, tonë e lypin me disin e pites. E në ka me disë pizit për tonë. Të e ka e qëllu në e cupë, në e ora, në e orë të vleshën, tonë vlazë këtë që me morë këtë donë, nuk bëna ja. Du, tonë ka pak. Pak rraf, pak me disë, pak rraf, pak me disë. E bojdore. Selma mirë se më do, me vlazë mirë s'ka. Po dhu mirë është, ha? Po, po, po. Sëtë imi sëtë për nese. Ka për që, token e gjithë, token e milion. I mirë e kush lakë Me vëllohë është mi me qu, me pas i razi, jo me vëllohë, për me tonë, edhe me kushio mirë. Kushia i mirë asë si ko vëllohë. Do shë këtë e ke shpinë, ki kushinë e ki shpinë rratë, kushinë i mirë këtë a ki. Ko sa dushë e shpi ka vëllëftë. Ko të blenë shpi, ta e për një këshilë. Shpi të spitalin me të blenë një. Të stacion e autobus, a vja? Në dë. Në të nërëzët e porë se me të blenë. Pse? Pse këtë bjenë borë, s'pushu në ditë. Të spitali këtë shkojnë, me bënë analiza, vijin dhej, një, të rinjë të. E të stacionë e autobusat? I ka autobusit, të rinjë orë të e ki. Këto është kruj, së vijin sali. He, marë bëqë. Në shriki që Gjakovës, i kena da fjallë shtoj, po i shkrujmë në shakimi fjallë. A të përqaj ma beti? Shumë! Se të nëzër, me marë shpinën të poshët, shrivi. Edhe të ujt, haro me thonë, të pronin e, thojmë, me të bëllë shpi të proni. Pse të proni? Këtë rritë të tajmë shpijen. Ate këtë e ujbjen jesin qizme, topa, plasika, këtë po këtë të vjesin. Këtë jesin. Jesin gjurëmët. Merë patle gjane, bastane, shalqërë, shalqërë, thujnë. Shalqërë, po, shalqërë. Si nga, si në shpetone, më si një shkerë. I thujnë lobonica. Po, për ka? Ta ona putërimës, i thujnë lobonica. Që lobonica? I kam jetë lobonica, shtu. Farë fjale, anë, ja? Lobonica, i bjenë. Ta ma në modhe, dhe me ka? Ishtë i bukës si Bostoni. E këtë në herë më kujtuat brevishin me grunë, me kalama qindra ishin? Po, apo s'ka pos, po e ka ndru, ka rëbën ndrëm. Edhe ishti shumë ngrunë për mëftof. A, ka e vërtet? E vërtet, po, është në nuj, ishtin. Edhe nuj, po, tu një vëllu ma shumë. Ka dhe basin dimit, dimnak i thujtë, ata e rujnë dimit, e ata me shara, komando. Po, komando. I rujnë ata, i dimit i hajta. Këta, onë e kruse, ta, dërime, i rujnë të përpore. Rushin, po, e ka nërujtë, rushin, e kërru. Rushin, e ka në qita van, e ka nërujtë. Po, e ka ra qef, në kërë smut, ka pas qef. A shku të veljoni, shko, ka të sali, në e grusht të zone. Ha, pa, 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 pa. Shko të sali, sali i të po. A dhe në përpore, s'ka pas, në kërë në sanë me këtë përpore. Ku tjetër? Pa tjetër, të curi tjetër. Me sa ka të orë, të lenë Bostonin, dorë. Falemderit shumë. Falemderit për tjetër. Në knohë që me Boston se mollim pashka morë me hangër që si Bostani. Edhe i pashtet të fordë me që për Gërbërqartë. Po. Mjes e vinë për këtë verë. Tash i presëm me buk e kryp e me zemër të Bostonin. Edhe me dasëm. Kanë brak dasëm ata. Po. Kanë brak në qërbaba, kanë brak. Ton ke marak, ton. Kanë brak qërbaba. Në qërbaba, kanë mraka da tjeshme. Falemderit shumë. Falemderit shumë. I të falja Gjakovës. Falemderit shumë. I të falja Prishtinës. E ojmirit. E shala s'no leshkor. E vetëm për para. Në për loqë, në për ara. Në për ara. O shqene kitë popull. E dhe në dhe sali për para. Ha. Shikus të ndëruar. Nga misioni sofra e saliut. Këtu me Bostan. Po e mbyllum edhe emisionin. Këtë do tjetë edhe emisioni i fundit për kitë sezon. I falemderojmë të gjithë. Ata që na kanë përkra, në kam beshtet, ata që në kanë këshyrë, e përshëndesëm televizionin, stafin, kamermanat, montazherat, i përshëndesëm edhe sponsorët tonë. Shihemi në shtator me sezonin e ri, edhe që atëherë edhe qelet shkolla. Faleminderit e natën e mirë mbeqi, ku tjetër të salihi i vjetër. Për stakatur, Bostoni, qysh, Allah ju diaspora. Natën e mirë.